Tjetri. Manush tha, ku je, thash në Gjenevë. Merre tha Emrushin e hajde në Lozanë. E more Emrushin, këtë më thoshin zvicrant, deine Sohn, thash ja, meine Sohn. E i ma. Zymeri tha Manush, tha unë në punë kam me shku se në hezi me juve, ti Emrush tha merre një bicikël, shatituna për Lozanë. Kur kemi shku, E kam marrë biciklën, pse në më rigojnë? S'kish pas, s'kish pas shalë, hiç. Veç atë kumin. Mirë mo, Zymeri, tha, ma, Emrush, tha që ki të qoni kërshi banesës teme, tha ka shala. Tha të shkruj me një letër, shkon aja një femna mirë, tha edhe të ep shalën, si mas masës të u qka të shkruj. Mirë mo Zymeri ja kish shkru frëngjisht që ki këngëtara super me qeksoni, tha po sefte në Zvicër, puthe një diherë. Kur kemi hi në dyqanin bonjour, bonjour, mirdita dhe me. Shte e femna pi thot, Emrushi tha, këtu me të putha këtu. Na na e tha, hia, hia. E kur që ka rrallë shpur. Faleminderit. Edhe e lus që këtë qumat në kam që kjo, veç pak. Që kjo një, jo vallaj, pasha familjen dhe. Edhe shpresën, që shpresë. Që që por këtë zërër, qa është? Në shdeti, tha Manush, tha, u mitë të orë ka një javë, të javë, tha t'i bëj letrën, tha janë ti vejushka në Zvicër. Tha me vizë, se Tha njona doktoric, njona mësus. Tha qëllën po do m'i bo letra. Unë është dhe thash se di banon se në Zvicër, thash, s'ka marrë shumë shpesh, thash, qëlla ka pare më shumë. Tha doktorica, ja, dhe thash, varë tjesh. Tha pse? Thash se doktorica të qesin problem, se thojnë hajde kushan në ren. A ma mirë thash me marrë mësuskën se të thotë e përsëriti. Më faleminderit, faleminderit. Ju përshëndes edhe njëherë inshallah në vitin 2013 e kalojmë si më mirë atë 14-ën të e bojmë kryetarin tonë. Ka zë në është. Eve, kime shku një ditë me Emrushin në qeli. Thash, Emrush, thash, që sa kohë vjen në qeli, tha, që 5-6 dhe e di gjuhën. Tha, po dalë më zëvën dhe, kënoj dha kom, Zvicran që gjermanisht. Jemi huq me një tavolinë serie C nga dujit në seri, ka ardhë kamarier ka të shumë kulturume. Kreqi me të namë, tha ki kreqi, e në thash për me potika, tha, zwei Kaffee Creme. Pasha Allahun Emrush, thash ku e mësove gjuhën. Tha, se se në tha po në Zvicër në rrita. Thash, po pse me ti kishte ja bone svaj, tha këto që shto shkon procedura, se në Zvicër je. Ama ato kafe krem ishin të rana vlla, zona mu njerëz për se i tha të forta, të e prit kini menaxher të vetën Schaffhausen. Kur Emrush thash po m'terrohen sytë, kafja e fortë. Ka ardhë një plak me një bubis nga të neve aty. Zvicran, ka ardhë kamarier ka e shërbej Rivella lipja e plaka ki. Alo, Fräulein, erdh ajo, ti të shen shumë kulturume në Zvicër. Tha Rivella, zwei? Tha, Emrushi tha alkohol, nein nein, kein Alkohol Rivella. Tha, ok, zwei. Ama ajo ja priti, tha, Rivella grün, rot, blau, tri ngjyra. Emrush, thash, ura, se ka pallan kam duket. Tha, ok, tha, zwei Kaffee Creme, tha, të na qima na kafe krem. Faleminderit, ju përshëndes. Ah. Jo, jo, keme kallzu kur i martu me Serbiankën, kur i ka mjel kijet. Që, që kjo po thot vazhdo, a e dojmë bakshishin bashkë? E? Po ma ban si hoxha këshire. Hoxha si kishte njone, apo ma pitisnim si të një 3000 frank i ki borxh. Thot, o, okej, hoxhallar qështu thuj. Ama kur erdh puna me da paret ja boni hoxha kështu tha. Tha hoxhë pse ma bajshe në xhami kështu? Tha para xhematit kështu a kur kemi unë e ti kështu tha. O faleminderit. Kjo çoj në vend Emrushit porosien, se Emrushi hecke me kamion, çoj këtë rrugë jo në Leskovac jo në Vrojë. Malush tha ti këtë gratë për desin, tha të kam gjetë, tha një, 180 kile. Shka me e po në zerë, kur gjo se ki krije sa të shka zoj, go, po Rrej, në zerë, më falë, rrej në zirë, veç kërthizën e ka pas një double door. Kur e prunë të shpia, s'më të ke dera, Tetë ditë kena fjet në oborr, tërsa i ndërrun ato ramat e derës. O, zot, kish hi një ditë pikallim që ishan traditat e shqiptarët, me me lopë, me hek plehin, qa që zojat kish hi, i melke edhe kijet. Faleminderit. A, lorë, ma ka ngulë facë. E, original, Edhe, qa që zoja, hek plehin, me lopë, kish hi një ditë edhe kijet i melke. O, zot e mora e qita në Bit Pazar, ja blini par dimija. Kur ja ka marrë masën e gruja, tha 12 metre, 12 metre ka 50 euro, 600 euro veç dimija. Tha shite mora u triste e ki bo kukës si kombaj për të blej dimija 600 euro. Po Kristën, Kur shku me ra me flet, mi thot, Maria, vërti se më dhe, këta u knone. Tha jo, tha se ka një kombajn për një fije ka ashtu. Nëse mo, mas një 4 mujve, u te. Ra, pi 180 kilo, 28 kilo, u bos, lëmperi. Tha o që të ide mu Leskovac. Amo qatë ditë që është në baba në algji për haxhillëk, e kish marrë një urim i shkru, i uroj vjerrit rrugë të mbarë për në haxhillëk me këngën Ne vrati se vishe. Ma kish pas një nade, edhe ma pas, shpore. E mora pe çoj për Serbi kur kemi ardhë në kufi sërbe në Tabanot. Sërbi pi lyp pasoshat kur me kqyrsh ka me kqyrsh, janë në faqet hamburger. Në pasosh, a kështu u pa te. Ti tha gospodjo izađi od kola. Ne možeš za Srbiju. A što ti? To je moja žena, mora. Ne, ne, tha, gospodine, tha, zajebe ti, tha, ne liči na sliku. O ti tha, çdo femnë e Serbijës që të hijet dorë shqiptarit, a e s'përket as slikë Sllobodanit. Faleminderit. Faleminderit.